Detyrat e tjera dhe me punë të tjera të policisë, të cilët janë bërë identifikimi personave që kanë shkaktuar këtë incident, dhe ndërkohë po vazhdon puna realisht sot për shoqërimet e tjera dhe për fillimin e procedimeve penale për çdo person të identifikuar nga ne për këtë situatë. Masave të policisë në stadium, ato kanë qenë korrekte dhe janë marrë masa të plota. Unë mund t'ju them ju sot që në këtë aktivitet, me përjashtim të incidenteve të 4 minutave që ndodhen këto problematika, nuk pati asnjë problematikë tjetër për sa i përket detyrave të policisë në stadium. Pra nuk patën hyrje të tifozërisë në fushë, nuk patën dëmtim të lojtarëve, nuk patën hedhje të sendeve të forta në fushë, sepse ishte bërë kontrolli fizik jashtë stadiumit. Për sa i përket incidentit të shkuljes së stolave, ai ndodhi dhe ne jemi duke e hetuar këtë pjesë. Është pjesë e prisjes së rendit të qetësisë dhe e shkatrimit të pronës, që i takon hetimit edhe procedimit penal që kemi filluar. Ne po vazhdojmë të shoqërojmë dhe sot. Edhe tashti që po flasim bashkë, ne kemi shoqërim personash në komisariat. Për të bërë të mundur hetimin e plotë të kësaj. Edhe nga Elbasani po nga Tirana. Edhe nga Elbasani kemi marr dhe sekuestruar pamjet filmike që na ofron stadiumi dhe po bëjmë identifikimin e personave dhe procedimin e tyre. Dhe në momentin që ka filluar incidenti, ndërhyrja e policisë ka qenë korrekte. Dhe si rezultat i ndërhyrjes policisë ne nuk patëm asnjë konfrontim fizik midis tifozërive. Pra kjo është shmangje nga si rezultati i punës policisë të kësaj situate. Dhe më pas mund t'ju them që si rezultati i menaxhimit të gjithë situatës nga ana e policisë është bërë mundur që të zbraze stadiumi, kemi ndoqëm një logjik të tillë që i mbajtëm brenda tifozerin mike, spastruam stadiumin nga tifozeria vendase, kaloi pa probleme, u shoqëruan deri në përfundim të tyre, kemi pasur, mos harroni një gjë, kemi pasur 15 autobuza nga tifozeria mike, të cilat nuk paten asnjë lloj incidenti, qoftë gjatë daljes, qoftë gjatë shoqërimit drejt Tiranës. Nuk kemi pasur asnjë incident mbas përfundimit të ndeshjes. Dhe kjo është rezultati i punës policisë. Policisë shtetit në përmarrjen e masave në këto lloj aktivitetesh. Ne marrim takim me organizatorët dhe me përfaqësuesit e Federatës Shqiptare të futbollit. Dhe nga takimi që kemi bërë, si para zhvillimit të aktivitetit, edhe gjatë pushimit të pjesës parë, nuk na shfaqur asnjë problematik për probleme që mund të kishte në momentin që ka filluar incidenti, ndërhyrja e policisë ka qenë korrekte. Dhe si rezultat i ndërhyrjes policisë ne nuk patëm asnjë konfrontim fizik midis tifozërive. Pra kjo është shmangje nga si rezultat i punës policisë të kësaj situate. Dhe më pas mund t'ju them që si rezultat i menaxhimit të gjithë situatës nga ana e policisë është bërë mundur që të zbraze stadiumi, kemi ndoqëm një logjik të tillë që i mbajtëm brenda tifozërin mike, spastruam stadiumin nga tifozeria vendase, kaloi pa probleme, u shoqëruan deri në përfundim të tyre, kemi pasur, mos harroni një gjë, kemi pasur 15 autobuza nga tifozeria mike, të cilat nuk paten asnjë lloj incidenti, qoftë gjatë daljes, qoftë gjatë shoqërimit drejt Tiranës. Nuk kemi pasur asnjë incident mbas përfundimit të ndeshjes. Dhe kjo është rezultati i punës policisë. Policisë shtetit në përmarrjen e masave në këto lloj aktivitetesh. Ne marrim takim me organizatorët dhe me përfaqësuesit e Federatës Shqiptare të futbollit. Dhe nga takimi që kemi bërë, si para zhvillimit të aktivitetit, edhe gjatë pushimit të pjesës parë, nuk na shfaqur asnjë problematik për probleme që mund të kishte në ai ndodhi dhe ne jemi duke e hetuar këtë pjesë. Është pjesë e prisjes së rendit të qetësisë dhe e shkatrimit të pronës, që i takon hetimit edhe procedimit penal që kemi filluar. Ne po vazhdojmë të shoqërojmë dhe sot. Edhe tashti që po flasim bashkë, ne kemi shoqërim personash në komisariat. Për të bërë të mundur hetimin e plotë të kësaj personash në komisariat. Për të bërë të mundur hetimin e plotë të kësaj. Edhe nga Elbasani po nga Tirana. Edhe nga Elbasani dhe nga Tirana. Kemi një komunikim me drejtorinë e policisë së Tiranës, kemi marrë dhe sekuestruar pamjet filmike që na ofron stadiumi dhe po bëjmë identifikimin e personave dhe procedimin e tyre.